investimi që do të bëjmë në liçen e Kasharit për ta kthyer pas liçenit Tiranës, liçenit Vaçarit në parkun e tretë ku duam të investojmë. Ambicia jonë është që në fund të këtij mandati ne të kemi 5 parqe kryesore të Tiranës, do të kemi një administrat të re që do të merret vetëm me parqet në Tiranë, sepse besojmë që dhe mandati që na dhanë qytetarët ishte fokusimi më tek natyra, tek gjelbrimi dhe tek ambientet shlotëse, sesa tek betoni dhe investimet e një politike të vjetër në vitet e fundit. Ndaj dhe më vjen mirë që e fillojmë me këmbë të mbarë, me këtë lajm të mirë për Kasharin. Dua të falenderoj gjithë ekipin që ka bërë të mundur tranzicionin, e konsiderojmë një sukses javën e parë të punës në Bashkinë e Tiranës, ku të 24 njësitë morën frenat në dorë dhe për asnjë ditë vetme. Në Kashar edhe në 23 njësitë e tjera nuk patëm një ndërprerje të shërbimeve klasike që kanë ofruar të gjitha njësitë e pushtetit vendor.